22 marsi është një ditë e rëndësishme në kalendarin tonë. Kjo datë është lidhur me ditën botërore të ujit, marrjen në fuqi të Partisë Demokratike në vitin 1992, vetëm 14 muaj nga koha kur ai ishte themeluar, por këtë vit është edhe dita pa makina. Nga ana tjetër, 22 marsi mbetet një ditë e veçantë për besimtarët bektashinj, pasi përkon me Sultan Nevruzin, simboli i ardhjes së pranverës, ringjalljes, ripërtëritjes, rigjallërimit të natyrës dhe shpirtit. Në një nga pasiteritë më të preferuara të qytetit bregdetar, nuk ka munguar ëmbëlsira tradicionale e kësaj feste, Ashuria. Megjithatë, këtë vit ka pasur më pak shitje, shpreh një nga punonjësit. Meqë Ashuria është një ëmbëlsirë tradicionale e festës së Ashures, është një ëmbëlsirë një pas që mund ta gjeni çdo ditë në pasiqerinë tonë. Është e pranishme që në fillim të mëngjesit ka pas shitje të Ashures edhe ditën e djeshme, ama është një çik rëndje në krahasim me vitet e tjera, është më pak e blerë edhe për shkak pandemisë, për shkak luftës, për shkak krizës ekonomike, tritjeve, gjithçka është në rëndje, gjithmonë në rëndje. Megjithatë sot ka pasur njerëz që kanë kërkuar Ashure. Po. Është ëmbëlsira tradicionale, dita e Ashuris, që çdo person që e kërkon që ta ketë ndryezën e familjes sot. Besimtarët bektashi kanë qenë blerësit më besnik të kësaj ëmbëlsire tradicionale edhe këtë 22 mars, bashkuar me urimet më të mira për të gjithë.